Sotir Tafili, një nga 60 pronarët e subjekteve që ushtrojnë aktivitetin e tyre në plazhin e Nartës në Vlorë, pretendon se është skualifikuar pa të drejtë nga portali i Albania. Ku janë të specifikuara plani operimit, edhe kërkesat e BKM-s, gjitha, e vlerat e investimit të gjitha, kërkesat. A i thot se e ka bërë aplikimin brenda të gjitha regulave ashtu si edhe vitin e kaluar, por çuditërisht nuk e ka fituar lejen për këtë sezon turistik. Unë de facto e mora vesh dje. Vjen për kontrol policia shtetit për rregullshmërinë e stacioneve dhe të plazhit dhe gjitha ato. Dhe mbas kontroli që bëri vlash gjithë dokumentacionin dhe aplikimin, më thot që zotri, ti e skualifikuar, thot, dhe duhet të mbledhësh gjithë bazë materiale dhe ti kështë që ndej. Pash në logarin i Albania të subjektit, kishte atje vërtet një, thoshte vetëm, i skualifikuar, dhe asë një informacion tjetër. Pse, qëfar dokumentishtes duhet kem, apo qëfar kam shkelur, nuk ka asë një. I kam kërkojtur shpjegime Ministrisë Turizmit, Agjencisë Kombëtare të Bregdetit, përmjet emailëve, nëpërmjet asaj, të paktën të më dërgojë një letër zyrtare me shkresë. Teksa kërkon një përgjigje nga organet kompetente, Tafili e quan situatën të frikshme, pasi sipas tij persona të tjerë po tentojnë që ta largojnë nga zona. Kto janë zëra në tym që unë nuk kam një konfirmim zyrtar. Kështu kemi dëgjuar plot që dikush këtu Domethënë këtë e pas ka thënë te bashkia ma ka njoftuar policia atje që erdhi, që s'do t'i japë ty zotrisë të ta marrë dikush tjetër. Nuk e di se si mund të ketë rënë aqelli ky zotri, megjithatë unë nuk di se si bën këto, po të paktën unë duhet të kem një njoftim zyrtar. Nëse bashkia këtë e thot, ja e policisë të parë duhet ma japi mua të më njoftoj. Nëse e ka tagrën për të bërë këtë njoftim. Unë këtë shpresoj ta bëj shteti. Sepse nëse ajo do arrijë deri tek mua, mund të krijohet një konflikt që mund të jetë dhe më i rëndë se i veli pojës. Unë nuk e dua këtë sepse jam njeriu i rregullt dhe unë kërkoj shtetit marr masat që ne mos të arrijmë aty. Pretendime për kërcënime ngrejnë edhe operatorët e tjerë në zonë, donës se këta të fundit kanë marrë lejen nga i Albania. Na erdhi me i Albania që ju zotrin keni për të paguar taksin vjetor, e paguam dhe edhe taksin vjetor. Ta zot, na vin zotrin të ndryshëm, na kërcënojnë me format e tyre. Na vin, na thon, nuk e për ta marrë lejen bashkisë, s'duam ne, se jemi ne. Erdhi policia dhe na tha, zotrin nderuar, tha, ky vend, tha, supozohet se ka pronar. I tregojmë letrat, i tregojmë gjitha, i ikim në hallin ton. I ikën dhe policat, nuk na tha një për momentin. Këtu nuk po e marrim vesh, i bëjmë thirrje kryeministrit vetor. I ndodhur nën presion, Dritan Koçiraj ka ndaluar punën, ndërsa pret një reagim nga ana e autoriteteve për të vijuar aktivitetin. Ndërkohë nga ana tjetër policia prej 2 ditësh vijon operacionin për lirimin e hapësirave bregdetare ndërsa ka nisur hetimet për 29 pronar subjektesh nga veriu në jug, të cilët kishin zaptuar plazhet publike.